Po kam përshtypjen se ka qenë jashtëzakonisht larg pamës. Sipas shkrimit është që populli shqiptar nuk ka akoma as gjuhën e tij të shkruar. Padre Gjergj Fishta e ka kundruar nga këndvështrimi. Mërë që bëni? A e kuptoni që s'kini akoma as gjuhën tuaj të shkruar? Lëvizni mërë. Dhe Padre Gjergj Fishta u bë promotori bashkë me Mitat Frashërin që u bë Kongresi Manastirit 1908-ën, i cili është një temë krejtësisht më vete, por shumë interesante për ta trajtuar, dhe unë di të them që përshtypja ime personale është që rëndësia e Kongresit Manastirit, për mendimin tim, është e barazërëndësishme e të njëjtit nivel si ç'është edhe akti i pavarësisë 28 nëntorit 1912. Se mos bëhesh Kongresi Manastirit që gjuha shqipe të shkruaj me gërma latine dhe të themelohe gjuha shqipe e shkruar zyrtarisht, plus edhe një gjë tjetër, që nuk u shkrua më as me kirilica, si që ka qenë shkruar, dhe nuk u shkrua më as me ato krabat e turqishtes. Edhe, zaten, Padre Fishta ka pas thënë që shtypja vojt ka prënimi, edhe që ishte edhe njëkohësisht ajo që ka pas thënë Naim Frashëri, dhe të në i donë të shikon të dilin të lindë andi nga përëndon. Një nga veprimet e Padre Gjergj Fishtës, jashtëzakonisht adhetare, ishte fakti që në 1913-ën a i lidhi, si që ma zut ju në goj para se të fillojmë këtë intervjist që e dinit faktin, kampanjelin e kishës franciskane me xhamin e fushqelës, me minaren e xhamis, edhe vuri dritat që bashkonin kishën franciskane me xhamin muslimane, edhe vuri flamurin shqiptar. Aty, në atë periudhë su ndonte në Shkodër, ishte admirali Cecil, angles, i qoj fjalë që me njërë të hiqesh ajo banderollë e ndryqme, sepse do t'a detyronin t'a ulte, dhe Padre Fishta luftëtar, i tha që flamur i jonë shqiptar e ka për nerë mu gjujt për gjyle shanmiq. Ata e kuptuan dhe me thënë që do t'ishte e tepër të shkelin më në t'kallo edhe hoqën dorë. Kështu që unë do t'them që për Padre Gjergjin, mjaft rëndësia e Kongresit Manastirit me këtë akt e qëndrim burror që mbajti ndaj trysnis për të hequr atë banderol e atë flamur, si kur të kishte pushuar veprimtaria e ti, do të ishte mjaftushme për të quajtur një veprimtar madhor të çështjes kombëtare. Për shembull, në 1919-ën, Padre Fishta me Imzot Bunçin shkojnë, kryesojnë delegacionin shqiptar që shkojnë në konferencën e paqes në Paris. Dhe ka një gjë që Turhan Pasha, që ishte kryeministri i qeverisë Durrësit në atë kohë, tha që unë po ja lëshoj vendin se më mirë të shkoj një ekleziast, dhe tha një kishtar, në kryet delegacionit në Paris, për të mbrojtur çështjen kombëtare, se sa të shkoi një ish ambasador i portës së lartë në Shën Petersburg. Kjo të regon do e thënë që edhe Turhan Pasha kishte një ndjej të tilë zhvilluar kombëtare, sa që atë egoizmin e ti për hirë të atë dheut, a e la më njanë. Të shti, fillojmë të zbatojmë kriterin e dytë, për që në koherent me ato që thamë në fillim. Po dokumenta dore të parë, qëfar do të quen? Tema është pse urrejtja slavo-komuniste, pyetja që më bëtë ju mua.
Unë këtu do të bëj një gjë, do të lexoj disa vargje të vetfishtës. Kështu që besoj se ju do ma pranoni, pa tjetër. Edhe teleshikusët, që unë po ju përgjigjem, pse gjithë ajo urrëtie e slave ndaj personit Padre Gjergjit. Dhe nuk përgjigjem unë. Unë po letë përgjigjet Padre Gjergji. I cili thotë, ku do të mëri migja serbiane për mu gjetë Crnagora me Serbi bashkë dora-dora, Shqipnin tjetër kanë me da Bulgaria e Greqia. Pse mas i shkjet e Balkanit kënë pushtu tokët e sultanit e martë kënë do skele detit, kënë lidh besë nërmjet vedit, kam i udhën shkjenise mbara, kam ushtru ura për para, detem det mu kap Moskovi. Unë shtroj pytjen, si nuk do donin ta zhduknin këtë personalitet slavët, ty fillu nga Malizi, në Serbi e ty dalë në Rusi, ku kjo e thot qartë edhe shtruar, që këta po lidhin dorë dorës, interesi i Malit Zi edhe i Serbis është imediat, interesi i Rusis është një çik me qitje më të largët, të dalë nga deti Baltik e dalë në Adriatik. Greqia ka interes barabartë me slavët, kështu që është e natyrshme që pa dërfisht a u bënte hijet madhe këtyre, e donin siesi të asgjësonin. Dhe po pa dërfisht a ka cilësi të veçantë, që do të shikojmë më vonë, po duhet i bëjmë lidhjen, që adhetarizmi i ti dhe keqdashja ndaj ti kanë shkuar paralel. Rritej çfaqja adhetare, aq më shumë rritej urritja keqdashse. Shikoni se çka thot Padre Gjergji. Kjof mallku po plaka i ri që s'lidhet me besë arbënore. Për me dhënë ma par jetën se me ra fisi shqiptarit në thonjë pangishëm të gospodarit. Jam tamam i lumtur që këta kriteret bazë, dy kriteret bazë të historianit madhor Tucididit, i përdor për tregu. Shikoni qëndrimin e slavëve, shikoni qëndrimin e Padre Gjergjit, mos më besoni mua, Padre Vargje, që për 27 vjet me radhë diktaturë komuniste nuk ka lënë të lexoheshin dhe dënohesh kujt i gjendej në i nga libret e Padre Gjergjit, virnin në kandar edhe gjykoni pa ansish me ndëshmëri. Po kur e përshkryuan Padre Gjergji paraqitjen e Mehmet Ali Pashës si lugat që i del Krajnikos, edhe i thotë të djeget lajme gjak, plav, gutësi dhe malësi. Shikoni që shkryuan Padre Gjergji. I hub zoti për një men, njaz Nikolë dhe gjithken, që menon e shorton zi për të bukrën këtë Shqipni. Me fjalë, Padre Gjergji është konsideruar armik i Jugoslavëve dhe Jugoslavët gjetën në veglën në Shqipëri, drejtuesin e Shqipërisë, që të zhdukte Padre Gjergjin duke menduar se vepre Padre Gjergjin do zhdukesh. E në vazhdim të kriterit dytë për dokumentime autentike, unë do të përmend tashti dy autorë të cilët vërtet kanë përshkryuar gjendjen, po duhet lexuar imtësisht se çfarë kanë thënë. Është njëri nga albanologut më të shkjuar, Lamberci, i cili ka thënë, lahuta e malësisë, shprehje e qartë e dokeve dhe zakoneve të besës dhe burmis i përshkryuan
ku historiani i arshëm ta shoh portretin e shqiptarit bashkëkohës i Adjergjit siç që ai në agimin e shekullit të 20. E lexova integralisht si e ka shkruar Lamberci. E pare punës Lamberci thekson që historiani në veprën e tij do gjej siç ka qenë shqiptari dhe virtytet e tija. Por ama këtu duhet lexuar edhe kjo. Bashkëkohës i Adjergjit. Do me thënë nuk ka asnjë piksynim të quhet veprë e tij siç u quhet nga letërsia e realizmit socialist, që ishte një vepër së cilës ishte i kishte kaluar koha, do ta shohim në vazhdim. Prandaj e theksoj këtë kalim. Atë fishta kishtë zakon edhe që më tonë të miqësit, me njërës të cilët jo vetëm ishin mirëdashës ndaj Shqipërisë, po të cilët kishin dhe ndikim në qeverit e shteteve tyre. Edhe kështu që, për shembull, Lamberci ishte një albanolog, ishte një studius hulumtues i historisë, i cili i takonte një kombi gjerman, që kishtë të reditat lashta të mirëdashjes së shqiptarve. Ose për shembull me një personalitet që kishtë ndikim në qeverinë italiane, në dëjtus të Italisë, ishte edhe Gaetano Petrota, personalitet shumë i madh arbresh. A i ka thënë atë fishta, është ndër radhëtarët më të mëdhenj që luftoi lakmin dhe lprake sërbe, si dhe propagandën greke, duke luftuar vendosmërisht edhe kundër dhunës barbare turke. Shikoni sa bukur e përshkruan ky. Do me thënë, intrigave sërbo-slave, i vë hedhjen e projektorit, i thotë propagandës drek greke, që është një propagandë shumë e poshtër, sepse kanë qenë shqiptarët që a krijuan Greqisë mundësinë 50 vjetë para Shqipërisë të shpallin pavarësinë, dhe ishin heroj që në historinë e Greqisë, për mëndën, ishin heroj shqiptarë. Dhe strategia e Padurgjergjit në këtë mënyrë ishte ndrejtuar si e si të kultivon të miqësi me këta njerëz mirëdashës ndaj kombit ton, ndaj racës shqiptare, dhe thënë trashëgimisë thrako-ilirëse, edhe ndaj shtetit shqiptar. Tështi nuk e di, në fillim u përqendruam, tështi ne e mbaj më të mirë, ju më thatë, e para që pse gjithë këmë mëlef slavë, dhe e dyta, a ka qenë tradhtar apo jo? Tani s'ka nevojë të flasim gjatë për këtë punë, nga ka qenë tradhtar apo jo, se duket kë ka tradhtuar Padur Fishta. Eventualisht, ai ka tradhtuar slavo-sërbët, të cilët mund të mendonin o mund të donin në personalitetin e tij gjenin një lake si që gjetën në vazhdim e në Verhoxhën. Që shtrihesh barkës para tyre të pranon të shteti jonë të ishte një republike shtatë e Jugoslavis. Kështu që sërbët pak i kanë thënë tradhtar se kishë vdekur Fishta, se ti ishte i gjallë si që ndikun që zhdukën klerin katolik dhe kokat më të mëdha të ati kleri, Padur Fishta do të kishte qenë byberi në krye të gjellës të natit të rrejtje slavë. Zoti Korça, si që dihet që në fillim qeveria komuniste e Shqipnisë e ka silsu ose e ka tëmpretu e ka rahmet madhe qeshtjen se Patërgjergj Fishta ka qenë fashist. Më thanë, një akuzim krejtësisht i padrejt, jam i sigurët, por ju lutëm në spigoni diçka në lidhje me këte, a ka qenë me të vërtet Fishta fashist? Do t'i bje shkurt. 7 prill 1939, Shqipëria u pushtua nga Italia.
çfarë ngjall? Fishte ishte gjallë. Përjetonte vitin e fund, ose më i themi një vit e gjysëm jetë akoma. Cilat qenë dëshmit që përjetoi Patër Fishta? Flamë rynë u tjetërsua, në basë 7 prillit. Ju vunë dy shpatat e liktorit, në këmbët e Shqiponis u vu nyja e Savojës, kështu që praktikisht flamurin ata e përdhunuan. Gjuha italishte, e cile ishte gjuhë fakultative në shkollat e mesme, u futë si gjuhë detyruar në shkollë fillore. Dhe thënë, simboli i kombit u përdhunua, gjuha italishte u futë në fillore, po e kuptoni se çdo të thotë fëmijëve që nga mosha 6 vjeç t'ju detyrosh që të flasin një gjuhë huaj. Dhe kështu që armiku italian deshta kapte demin nga Birth, duke parë në Patërgjegj Fishtën një adhetar të përkushtuar dhe domosdoshmë të pozicionuar krejtësisht kundër veprimtarisë që bënin italianët. Unë shtoj pyetjen retorike, cili që ai frymëzues i madh i ndjenjës kombëtare? Ishte Patër Fishta. Po shtrohet pyetja tjetër, kush u këndon të heroizmave të parve tanë, dhe thënë bashkozve të Fishtës? Dhe ju lexoj disa vargje të cilët janë vargje që në vazhdim të bisedës të emocionojnë e mund të na bëjnë edhe të përlotemi. Si të kështenë si Muhammedan, Shqipnin zbashkut gjithë e kanë. Pra ne gjithë do qëndrojmë. Do qëndrojmë e do të luftojmë. Kemë mu bë kortar, priftën, fretën, hoxhallar për Shqipni. Ore, t'i analizosh këto vargje, t'hap një horizont jashtëzakonshëm duke e krahasuar me ç'kemi dëgjuar si ajo pika që godet dhe shpon gurin, ku është folur për dasin fetare, ku është folur për 1001 të zezat që janë munduar të huajt, t'i fusin si pyka ndërmjet popullit ton. Thot, priftën, fretën, hoxhallar, për Shqipni. Dhe thë, nuk shikon dasi fetare. Dhe kush e thot këtë, e thot një prift. Komunistët kanë akuzuar klerin që ka bërë dasin në mes katolikëve dhe muslimanëve për t'i përçar dhe duke i përçar për të marrë fuqinë në dorë. E kuptoni kriteri i dytë, ai i gjetjes të provave faktike bashkohore. A ka gjë më të madhe se Fishta nuk e mbron veten? Se Fishta nuk pranon të akuzojnë? Se Fishta është një patriot i shtjuar? Fishta ka punuar me vrullë, me një dëshirë të jashtëzakonshme të bashkohen shqiptarët, pavarësisht nga feja. Po lirë se që kanë thënë kundër Fishës, jashtë të Fishta vetë. Dhe për fatë të mirë, zhduken provat, po kur thonë që nuk ka krim të përsosur, kështu që edhe krimi Fishës, ja hodhën eshtrat në lumë, e gjithë që ka dalë një version, që eshtrat nuk janë hedhë në lumë, në një qese janë fut në